është zhvilluar sot në mjediset e Planetary School në Durrës, Olimpiada e Matematikës për nxënësit e shkollave nëntëvjeçare. Qendra Kulturore e Fëmijëve, sektori shkencor, mundësoi që edhe për këtë vit të zhvilloi këtë olimpiadë, e cila shënoi vitin e 25 dhe arriti sot në fazën e saj të dytë dhe atë finale. Olimpiada e Matematikës për nxënësit e klasave të 4-ta deri në të 8-ta të rrethit të Durrësit, sipas drejtorit të Qendrës Kulturore të Fëmijëve, Avni Çuni, bën bashkë nxënësit më të mirë në shkencën e matematikës dhe është rezultati bashkëpunimit të këtij institucioni dhe drejtorive të shkollave. Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës, në vazhdim të aktiviteteve të saj të planifikuara që është me fillimin e vitit mësimor 2020-2021, ka arritur sot në organizimin e fazës së dytë të Olimpiadës së Matematikës në shkallë rrethi me shkollat nëntëvjeçare të bashkisë Durrës, olimpiadë e cila zhvillohet për të 25-të vit me radhë nga kjo qendër në bashkëpunim me drejtoritë e shkollave dhe mësuesit e matematikës të qytetit tonë. Për shkak të situatës së COVID-19, ky aktivitet këtë vit ka pasur një numër më të limituar nxënësish, por pandemia nuk ka ndalur këtë event të rëndësishëm që synon të promovojë dhe të nxisë nxënësit drejt shkencave eksakte. Ndaj drejtori Çuni gjen rastin të falenderojë të gjithë organizatorët. Është një pjesëmarrje relativisht e kënaqshme, rreth 250 nxënës, duke filluar nga klasa e 4 deri në klasën e 8, që marrin pjesë në këtë fazë finale të Olimpiadës së Matematikës, nisur dhe nga kushtet e vështira të pandemisë, mendojmë që pjesëmarrja dhe rezultatet e nxënësve të arritura në fazën e parë janë të mira, çka tregon edhe për interesin që paraqesin këta fëmijë, prindrit e tyre, shkollat dhe mësuesit e matematikës rrethit. Me këtë rast unë dua t'i falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët tanë në këtë olimpiadë dhe t'i uroj nxënësve suksese.